Përshëndetje nderuar drejtuesi, jemi në çështja e ditës këtu në News 24. Do të flasim sot për situatën e paprecedent të zjarreve në vend. Në datë 28 korrik ka rënë një zjarr i madh në zonën e Ranës së Hedhun. Në Lezh, zjarri i cili precipitoi ditën e djeshme në mesditë, duke djegur kështu dhe duke marrë përpara hapësira të mëdha me pyje, ndërkohë që janë rrezikuar edhe rezortet turistike, disa prej tyre kanë patur dhe dëme materiale të shumta, ndërkohë që ditën e sotme është neutralizuar dhe është vënë nën kontroll zjarri, por për të parë më nga afër situatën do të kemi një komunikim të drejtpërdrejtë me nën kryetarin e bashkisë së Lezhës, zotin Elson Froku. Zoti Froku, përshëndetje, faleminderit për kohën tuaj. Ju shoh në terren, si paraqitet situata aktualisht? Nuk e di nëse më dëgjon zoti Froku. Si që thamë, pra prej 3 ditë tashmë ka patur një situatë rënduar të zjarëve në qytetin e Lezhës, konkretisht në zonën e Ranës së Hedhur në Shëngjin. Plazhi i Ranës së Vogël ka patur dëme të konsiderueshme materiale, madje janë dashur edhe ndërhyrja e vetë turistëve, cilët një pjesë e tyre kanë marrë vetë me shuarjen e zjarëve duke asistuar të paktën 20 grupe të forcave zjarfikse në gjithë vendi, po ashtu pati edhe nga vendet fqinje forca të ndryshme të cilat kanë ardhur në ndihmë të zjarfikseve të Lezhës. Siç e thashë më herët, kam një komunikim të drejtpërdrejtë nën kryetarin e bashkisë së Lezhës, zotin Elson Froku. Zoti Froku, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për hyrjen. Faleminderit ju. Po. Janë shuar ato që ne i kemi konsideruar si pikat më të nxehta, edhe kjo fal ndërhyrjes si që ju cituat, që kanë ardhë nga qytetet të fqinje, por edhe vëndet fqinje të rajonit me dy avion që në suportuan në shuarjen e zjarit masiv. E vërteta është gjërat të cilat ndoshta duhen sheruar për opinionin e gjërë publik. Zjarri ka qenë lokalizuar në malin e Rencit, konkretisht që njihet me emrin tek plazhi i Ranës së Hedhun. Shëngjini ka 4 plazhe në total, Lezha ndjes ka 4 plazhe në total edhe plazhi i Ranës së Hedhun është një nga këto plazhet. Për momentin kur flaka është afruar në atë çka emergjenca civile kanë konsideruar si perimetrin e sigurisë, i është kërkuar banorëve të atij objekti ose vizitorëve që kanë qenë të akomoduar aty që të evakuohen. E përpasoj kjo ka ndodhur ditën e djeshme kur zjarri ka qenë më prezent me le të themi objektet që kanë pasur të akomoduar vizitor. Por kurse si nuk ka pas asnjë moment ku zjarri ka qenë afër në mënyrë të papritur me objektet. Pra, situata është mbajtur nën kontroll gjatë gjithë kohës, turistët nuk janë rrezikuar në asnjë moment, pavarësisht se flakët e zjarrit kanë qenë duke precipituar të paktën mes ditën e djeshme dhe në pamje, dukeshin pamje apokaliptike, duhet thënë. Në asnjë moment nuk ka pasur as edhe një të vetme, le të themi, rast ku është vënë diskutim më rrezikimi i banorëve apo vizitorëve. Pamjet patjetër kanë qenë pamje flake e një zjarri masiv, aq më tepër kur bëhet fjalë për në një vend ku njerëzit kanë shkuar për të pushuar. Zjarri, si në çdo vend të botës, asnjë qytet nuk është imun nga zjarri, po atë çka diferencojnë vende të ndryshme, diferencojnë tek menaxhimi. Kështu që në këtë rast prioritet kryesor të paktën për bashkinë dhe për emergjenca civile ka qenë që të njoftoheshin në kohë dhe të jemi disa hapa përpara me evakuimin e njerëzve e më pastaj në plan të dytë ka qenë ruajtja e pronës publike dhe private që të mos cenohet. Aktualisht ka më rrezik nën kryetar nga vatrat, ka më vatra aktive? Jo, për momentin janë shuar vatrat. Ato që ne i kemi konsideruar si vatrat të cilat mund të rikthehen, kemi vendosë strukturat tona që kemi të emergjencave civile të zjarfikses, kemi angazhuar edhe staf shtes nga shërbimet publike, por edhe nga inspektoriati i pyjeve, jemi pajisur me mjetet të cilat janë për përdurim individual, që mund të citoj në zhargon janë ato çantat me ujë që përdorin zakonisht të zjarfiksit për zona të thella, e përpasoj çdo vatër që mund të konsiderohet si potencial për të riaktivizuar, ne jemi aty për të ndërhyrë. Edhe në rastin konkret që po flasim, jemi në një
shteg mali të Shëngjinit, nuk e di nëse është tu hapësira që unë t'ja tregoja ndoshta edhe me pale. Po. Jemi këtu me mjetet tona, me zjarfiksen edhe me punojësit tanë që i kemi në terren. Mund të bëjmë një bilancë para prak, cilat kanë qenë dëmet e zjarrit këtyre tre ditve? Bilanci para prak është ai që është i njohur edhe nga mediat, bëhet fjalë ku dëm është shkaktuar një beach bari që ka qenë në përfshirje masive, një tjetër që është i përfshirë pjesërisht, të shoqëruar me disa shezllone që kanë qenë të ngulura aty, edhe një çati të një vile trekatshe. Këto janë bilanci, le të themi, nëse mund ta konsiderojmë si vetëm dëme materiale, fatmirësisht, po. Që janë shkaktuar. Shqyrë Zotit do thoja, nuk kemi asë edhe një më të voglin... Fatmirësisht, dëmë në njerës. Në ndërko, Zotit Frogu, duhet të pyes gjithashtu, nëse keni një pist tjetër për zjarin, apo mbetemi të pista para prake që është dënë, pra që zjarin ka qënë përshkaqe natyrore dhe jo nga dore njëriut? Shiko, kjo është një diskutim maraton të pakte në eksperiencën time që vjen gjithmonë pas zjarëve. Unë do të aqoja motej nivelin e diskutimit, do më thënë se si ka ndodhur në fillim shkëndia, se pastaj nuk ka nevoj më për dorë njëriu, se ka pas të gjitha kushtet të favorizu se zjarëi për të shpërnda. Nuk do të arrojmë asë një moment të kontekstualizojmë situatën. Jemi në muajnë më të rëndësishëm të temperaturave të larta, edhe bëhet fjalë për temperatura që arrinë deri në 20 gradë, kemi të bëjmë me një zonë që është mbuluar me një kuror jashtëzakonisht shumë të bukur përsa i përket një nga plazhet më të bukura në Shqipëri, pa dyshim. Por kemi të bëjmë edhe me një bimë që është pisha, e cila kur është e thatë është e barabartë me barutin përsa i përket kapjes e zjarrit, por nga ana tjetër edhe e mban, e ruan zjarrin për ta riaktivizuar më pastaj. E përveç kësaj, lezha dihet, po konkretisht nga zonat që ka më erë në gjdo zonë tjetër. E përpasoj, dhe më thënë, këj kombinimi frikshëm, fatkecisht në ndodhi për shkaktu këtë e qarë, turistët mund të rikthehen për të zhvilluar plajin normalisht tani është të pak të në plajin e Ranë Sedhu, në sepse tre plajet e tjera që ju përmëndët vion në aktivitetin normalisht, ka turist plot. Qëpare po bëja një bised interesante me një nga operatorët edhe në faktë disat që kishin prenotuar për disat dit për para se të ndollë të zjarri, më tha që janë këthyër sepse kishin pa angazhimin edhe menagjimin që është bërë situatës e përpasoj kishin quar mëtej, le temi, kishin quar përtej friken. Por nuk përjashtohet faktit që mund të ketë nga ato që janë trembur edhe mund të jenë distancuar në një plazh tjetër të lezhës, apo ku do të gjithë. Por aktualisht situata është e qetë dhe nuk ka asë një lojë reziku, fatmirësisht. Disa nga shazlonet ishin e okupuar akoma nga disa turiste, përpasoj kjo ishte një, le themi, lule pranvere për ne, për ta kuptuar që normaliteti por i kthehet. Në ndërko, duhet t'jepni dhe një mesaj, ndoshta sensibilizimi për qytetarët që t'jenë t'kujdeshëm, janë me dhjetra, me mira qytetarë që janë angazhuar, qytetarë, punonjës të shtetit cilët janë angazhuar, kanë sakrifikuar, kanë rrezikuar jetën e tyre në këto 3 ditë përballje me flakët në Lezhë, konkretisht Shëngjin. E para, duhet thënë, sensibilizimi është prezent për çdo lloj mase që mund të merret për të parandaluar edhe për të mos quar ndoshta edhe në formë të pa dashjes, të pa qëllimit për të shkaktuar një element të tillë. Për shembull, një nga këshillat më të mëdha që jepen është të mos sillen çelçurinat në ambient të hapur. Por nëse unë do doja ta mbydhja këtë bisedë dhe këtë intervistë me ju, do doja të falenderoja të gjithë luftuesit të zjarfikës. Patjetër, edhe ne falenderojmë. Janë realisht në atë që shpesher cilësohet me atë terminologjinë sublime, do më thënë herojt e gjdo aktiviteti të zjarit. Pa tjetër, edhe ne i falenderojmë, Zoti Frogu, të falenderojmë dhe ty për angazhimin tënë, gjithashtu edhe që gjithë kohën për të komunikuar me ne dhe për të në përditësuar në bingjarit e fundit në Shëngjin.
Faleminderit në si e ishte imja, ndoshta edhe për t'i dhënë publikut një pamje më të qartë për të treguar se ku jemi edhe që gjërat janë normalizuar. Ju presim në Shëngjin të gjithëve. Faleminderit zoti Froku, faleminderit ju nderuar televizionistë për vëmendjen tuaj. Keni kujdes, sidomos në këtë situatë ku temperaturat kanë arritur pikun e tyre dhe erërat e forta mund të favorizojnë zjarret. Jini të kujdesshëm dhe mos ndizni asnjë lloj vatre pasi mund të precipitoj duke rrezikuar kështu plazhet të tëra zona natyrore, të cilat janë si ajo e Shëngjinit, si e Ranës së Hedhun, perla natyrore të cilat rrezikohen nga flakët dhe gjithashtu mund të kenë dëme të parikuperueshme. Fatmirësisht nuk jemi në këtë rast. Faleminderit të gjithë ata që janë angazhuar për të çuar zjarrin dhe ndoshta është edhe momenti për të sensibilizuar dhe pushtetin qendror që të merren masa për të parandaluar ngjarje të tilla dhe të merren masa duke shtuar ndoshta të personelin, duke i shtuar dhe kushtet personelit, pasi ata po punojnë dhe kanë rrezikuar jetën e tyre. Faleminderit edhe një herë për vëmendjen.